Pardon My French. Rikthehemi në Pardon My French, të na falni shumë për frëngjishtën, po sot kishim një super emision. Në pjesë të parë kishim Balina Bodinakun, kishim Shpat Dedën dhe tani kemi një tjetër personazh shumë të njohur dhe të dashur, dhe është pikërisht G Bani. Mirë se vjen në Top Albania Radio. Mirë se gjeta. Hello. Lidhja me G Banin po bëhet nga Londra, më duket po, ha? Po, nga Londra jam. Do kishim shumë dëshirë të të kishim në studio, por edhe kështu me telefon kam përshtypjen që disa gjëra do na i thua shumë interesante, sepse na ke rikthyer shumë vite para. Ti dhe Angela Peristeri na keni bërë të rijetojmë edhe një herë nostalgjinë, një periudhë shumë të bukur. Edhe pse ajo këngë gjithmonë ka qenë në transmetim, është një këngë shumë e dashur për ne. Gjibani, më thuaj pak si ndihesh në këtë rikthim të ëndin, sepse ti, me thënë të drejtën, nuk është se jesh këputur totalisht nga muzika, edhe pse ke bërë një pauzë, apo jo? Sigurisht, e para punës sa filloj duke thënë që e para punës ndihem kaq bukur që flas me Top Albania Radio pa. Në 2023-shin, sepse Top Albania Radio është pia ime e parë muzikore që kam pas në Shqipëri, që ka transmetu këngët e mija, që ndjesia është e papërshkruqme. Kjo një e para. E dyta, ndjem shumë bukur, për arsye se edhe kënga, me gjithë se është remake, është këngë e bukur, është këngë që nuk përcjell mesazhe agresiva, meskilina, mesazhe që nuk duhet përcjell, është këngë që ja vlem të ribëj, edhe është ribë me një artistë të cilën unë e du shumë. Me një super artiste në fakt, që është Angela Peristeri. Gjibani, ti në fakt ke punuar me muzikë, por ndoshta nuk kishe gjetur, ndoshta kohën e dur për të rikthyer fuqishëm? It takes two to tango. Duhen dy vetë. Yeah, yeah. është ai kompletimi i elementit maskullor, elementit femëror. Angela plotësoj elementin femëror me gjitha që ka bërnaj me zërin, me prezentën, me gjitha. Sigurisht që kur do me bë një rikësim në tret, se unë këngë rap të egra bëj, se kam antarës të grupit 255, kam Klodin, shokun tim nga Berati që bëjmë. Po ideja është se për mu fut në trek duhen këngë komerciale në bashkëpunim me artiste femra. Kështu që Angela e ka këtë vetie dhe e plotësoj, kështu që nuk është se i kam rënë mrapa shumë, që timi sinqert, sepse kam preferuar mos ta ul kokën. Nuk kam dashur të ul kokën këtyre artisteve që edhe këtyre që kanë dalë mrapa meje, po edhe këtyre artisteve që nuk kanë respektin e duhur. Kështu që e vlerësoj kur artisti me cilin do bashkëpunojmë sillet me respekt. E vlerësoj shumë, i shikoj shumë të gjërat e vogla, këto detajet. Ke të bësh me energjinë që të krijon kolegu, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po besoj është e rëndësishme, sepse nuk është se, në këtë moment jetës time kam edhe punë tjera që bëj, nuk është se varem totalisht nga muzika. Qysh fillim që e kam bëj, kam dash shumë, sepse në Greqi më ka diferencu nga racizmi grek që kishim kundër, që këta shqiptarë që bëjnë këtë, bëjnë atë, nuk janë zot për asnjë gjë tjetër, po vetëm për dy tre gjona që na kishin atë në atë kategorinë e tyre. E muzika më ka diferencu gjithmonë dhe nuk kam dashur ta keq përdoret kjo aspekt im artistik nga njerëz tjerë. Kam pa për herë këtë punën e energjisë që the, domethënë respektin, ku ekziston respekti. Dgjoj, një kuriozitet duhet të na shuash, sepse vërtet ju jeni bashk në këtë projekt, por a ishte ideja jote për ta rikthyer apo e Angelës? Të dyve. U bëtë bashkë në një mëndje. Po, ne më falë që të ndërpres, ne nuk është se jemi të panjohur me njëri tjetër, jemi taku dhe herë tjera, dhe ka ekzistu si ide, kemi edhe në tavolinë si ide, si plan thjesht, erdi momenti edhe e realizu. Tani, si ndihesh që edhe pse po thua që nuk e dashur të bësh kompromise dhe je shkëputur edhe nuk varesh totalisht nga muzika, po që brenda kaq pak ditëve arritet 1 milionshin, se kam përshtypjen duhet të jetë ndjesi shumë e bukur kjo. Është ndjesi e bukur, po nuk është falmejës, fal Angelës, sepse Angela përveç se ka një fan base të cilët e duan shumë e respektojnë shumë, gjithë këto vite që unë nuk kam qenë prezent, ajo nuk ka resht duke punue, duke ofru simpatizantëve të saj dhe audiencës muzikore këngë dhe materiale, kështu që besoj se
është merita e saj, nuk është shumë pak merita ime. Ndjehem shumë bukur që jam pjesë e projektit, që kemi sinqert, ndjehem shumë bukur. Je dhe modest, ëh? Shumë modest, shumë modest. E haron që edhe kënga ka qenë cilësore shumë, edhe Beyond jetë cilësore. Ka qenë kënga ka qenë e bukur, kënga ka qenë e bukur para syve se nuk kam nguru edhe pse unë e kam fillu karrierën time duke bërë rap, gangsta rap, dhe pak më tegër se ajo kënga e dashurisë që kemi bërë me Angelën. Pavarësisht këtij fakti, unë ke kjo këngë nuk kam nguru të ekspozoj Arbanin, domethënë veten time, gjithë ato emocionet që meshkujt në përgjithësi, sidomos shoqërinë shqiptare, kanë turp edhe frikë sepse ekziston kjo tallja nga meshkujt e tjerë që hamo ti që ke dobët ta pse ul veten e ke pasysh këto idiotizma. Kështu që unë nuk kam nguru ta tregoj emocionin tim aty dhe besoj se kjo ka payback. Ka feedback shumë të mirë në fakt. Tani për para se ti lë radhën Leilës, do të të ngacmoj pak. Do të ngacmoj dhe un pak. Do të ngacmojmë nga një çik tani. Jonita është shumë e mirë. Kot bën sikur ngacmon, me kat me lezet. Xhibani nuk e di ai je i ajournuar me mediat shqiptare, me portalet, me çfarë shkruhet vërdall, por në momentin që kthehesh ke sukses, sigurisht që do shkruhet edhe do flitet. Kam lexuar së fundmi që Crazy Girl në fakt nuk e ka pritur mirë këtë rikthim të këngës, ju e keni pasur dikur bashka, është e vërtet kjo? Dhe, kam shumë dëshirë të përgjigjem, po nuk du t'japë më shumë rëndësi kësaj teme, sepse duket sikur është më shumë se ç'është. Mm-hmm. Nuk është se kam marrë feedback pozitiv nga jo, kërkoj ndjes, po do mjaftohem me këtë përgjigje. Okay. Nuk është se kam marrë feedback pozitiv ose përgjigje pozitive. Mm-hmm. Okay. Okay, shumë diplomat. Jo, shumë mirë. E drejta, të përgjigjesh si të duash. Tani Lila ka pak pjesën e gallatës.